Përshëndetje, jemi në hapësirën e të ftuarit të ditës me mua në studion nën kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, zoti Petrit Vasili. Zoti Vasili, përshëndetje dhe faleminderit që jeni në Fax News. Faleminderit për ftesën. Zoti Vasili, sot me 78 vota pro, majoranca votoi raportin e hetimor të Komisionit Parlamentar për shkarkimin e presidentit Meta, duke u tërhequr nga qëndrimi i saj. Si e komentoni? Komenti im është shumë i thjeshtë dhe i qartë. Është një koment që është në koherencë plot me të njëjtat komente kanë bërë po në studion e Fax News-it, kohën parë kur ky komision u ngrit. Ishte një komision që kishte vetëm qëllim të shantazhonte kryeministin, të shantazhonte presidentin, të impononte të tëra nisma ligjore antikushtetuese dhe të ulnin rezistencën e presidentit, cili qëndroi shumë fort zbatim kushtetutës dhe krye gjëja ishte rëmbimi i gjykatës kushtetuese. Këto tre skenar mund të realizoheshin vetëm duke shantazhuar fort presidentin dhe duke arritur deri atje, meqense sigurisht të instrumentet nuk funksiononin, sigurisht mund të funksiononin që të shantazhonin ta falim shprehjen spurdhjakër Ilir Meta. Dhe e fundit ishte ta kërcënonin me shkarkimin. Ju keni parë, është parë prirë me një rezolut jo komunistës edhe ishte më bajatës edhe rezolutat komuniste, pas e më tutje një nisim shkarkimi, një nisim idiote, s'ka ku të vej më, të tërë ata që dhe votuan rezolutën edhe këtë, kanë demonstruar një idiotësi të të mërshme nga vipame juridike, po dhe një qëndrim të poshtër në raport me qytetarët, me vëndin që zënatin që ullen rasisht në të karike parlamentit, dhe përdhosën përmëdhimisht parlamentit. Sot parlamentit është shpërndarë, moralisht dhe juridikisht, pasi i ka ecur një nism tërsisht antikushtetuese, është rrëzuar nga Komisioni Venecias, që institucion tërsisht i pavarë, në të gjitha momentet e tia, dhe sot është detyruar që atë që ka pështyr, ta lipi. Besoj është dita më e errët, më e keqe, që ka përjetuar një parlament i pluralist. Sot kanë shënuar përfundimisht fundin e kësaj gjëje. Ishte të gjitha qëndrimet e presidentit ishin shumë të qarta. Për merit të vetë presidenti ka qenë shumë i hapur dhe ka shpjeguar gjithësisht dhe opinionit publik, pasi këta u përpoqen që me një mënyrë shumë të djallëzuar përpiqeshin me atë komisionin e famshëm hetimor, i cili dhe profesionalisht dhe moralisht ishte një maskarëllëk i vërtet, në tërë kuptimin e fjalës një turp parlamentar, do të ishte një këshillë bashkie, një komision hetimor, apo një komision që kërkonte të gjithë të vërtetën, nuk mund të ishte në një niveli aq mizerabël. Me fjalë demonstruan pjesën më të keqe, më negative, më regresive që ky parlament ka. Edhe motivet tash i qaj që pse fundi i këtij parlamenti ka ardhur. Por njerëzit demonstrojnë edhe një problem shumë serioz për demokracinë që kur parlamentin e zë përfyti krimi, e zë interesat e egra, të zeza, të cilat duan të mbyllin gjithçka, sigurisht mund të vim në këtë pikë. Sepse, për ta mbyllur, themeli kryesor i çështjes ishte pengimi i ngritjes gjykatës kushtetuese, ose pengimi i ngritjes, në rast se nuk e rrëmbenin dot, ose rrëmbimi i saj. Megjithëse rrëmbimi nuk funksionoi, sepse presidenti qëndroi fort, than ta pengojnë. Po pse nuk e duan ngritjen e gjykatës kushtetuese? Që ta dinë shqiptarët, se gjithë shqiptarët thonë, gjykata pse nuk ngrihet, pse ka interes, pse thonë këta të opozita e tillë, që ne, a majoranca nuk do të angrërë. Është shumë e thjeshtë. Gjykata kushtetuese ka disa çështje shumë të mëdha, që kanë të bëjnë me faje që rëndojnë 100 milion euro mbi këtë majorancë, mbi këtë kryeministër. Gjetja e tyre fajtor do thotë disa 100 milion euro faj përgjegjësi e drejtë për drejtë. Dhe për to ka vetëm një përfundim, që është burgu. Dhe këta nuk e kam gjykatën kushtetuese. Ta kanë për të mbrojtur veten dhe qindrat e milioneve që kanë shpërdoruar. Ligji për dividendit, aferat e teatrit, për plot ligje të tjera, ministria fiskale, e çfarë gjithë të tjera janë të gjitha me një dëm qindra milionësh. Prandaj këta nuk duan kurse si të ngrihet kjo gjykatë, sepse janë të nesër me ngritjen e gjykatës ta janë përpara drejtësisë. Dhe kjo ishte gjithë maskarada që u shkri sot dhe u shkatrua sot, lidhur me presidentin. Dhe nga gjithë procesi doli vetëm një fajtor. Fajtori ishte vetëm Edi Rama, me cilën bien rëndojnë faje kaq të rënda sa s'kan rënduar mbi asnjë kryeminist apo mbi gjithë kryeministrat e pluralizmit të marrë së bashku.
Nesër në orën 11 është edhe mbledhja e Këshillit Politik. Zoti Vasile, cilat do të jenë argumentet e opozitës ditën e nesër? Argumentet e opozitës janë konsumuar, janë shumë të qarta para publikut. Këshilli Politik është vendosur përpara një situatë të një fakti kryer për kushtet tutje në vendit. E kam thënë pa u lodhur, do ta them prapë. Për 6 ditë online këta duan të ndryshojnë kushtetutën e Shqipërisë. 6 muaj kemi punuar intensivisht për disa ndryshime në kodin elektoral, ndryshime ligjore. Dhe u desh një kompromis i madh, u desh një dakordësi shumë e vështirë, siç ishte e pesqeshorit, u desh mbështetje shumë e forte faktorit ndërkombëtar dhe gjitha këto për ndryshuar disa elemente ligjore të kodit. Vetëm kodi, një akt në radhë më poshtë, shumë më poshtë se kushtetuta. Kushtetutën këta duan ta ndryshojnë për 6 ditë dhe kush? Duan të ndryshojnë në emër të popullit. Po kush flet në emër të popullit? Kush flet? Edi Rama dhe Demian Gjiknuri. Po çfarë në Edi Rama dhe Demian Gjiknuri? Firefox News-it, Ora News-it, ku diun gjitha mediave shqiptare kudo që janë, po mbi të fal Bildit gjerman e tjerë, dinë që këta janë hajdut të votave shqiptare. Të deklaruar, të notarizuar, ajsa Edi Rama u tërhoq edhe nga gjyqi me Bildin, që i publikoi këto përgjime, dhe çfarë ndodh? Këta që i vjedhin votën të popullit do flasin në emër të popullit? Po si ka mundësi që ai ka vjedhur votën time dhe tuajin edhe do flasin në emër tonë? Populli flet vetë. Ka të drejtën e referendumit, mund të shprehet gjithësisht, sikur se është shprehur për këtë kushtetutë, se kjo kushtetutë me referendum është miratuar. Nuk është miratuar me një formë tjetër. Edhe një kushtetutë tjetër vitit 94 tentoi të miratojë, populli nuk e pranoi, pranoi një tjetër, pra populli shprehur gjithmonë. Këta hajdutë e votave shprehin në emër të popullit? Apo të sa të tjerë që janë të humbë të vula që të përfaqësojnë asgjë në parlament? Që kanë ardhur, kanë bërë 17 propozime të ndryshme për ndryshimin e sistemit? E që thotë këtej do pretendojnë për të hapur listat, dhe i hapin listat tre çarekshe, që ata atë pjesë që fiton e cakton kryetari, si pas propozimit të tyre, atë pjesë që nuk fiton, bëjnë sikur në japin mundësinë e qytetarëve të zgjedhin. Pra ne zgjedhim humsa, njerëz që nuk shkojnë në parlament. Dhe çfarë bëjnë? Të ndalojnë koalicionin. Ku është shprehur populli? Ku është shqetësuar populli për koalicionin? Ku është shqetësuar populli? E çfarë do populli? Populli do që përpara të di që në rast se fiton zgjedhjet, kush janë ata që janë në qeverisë nesër ne? Do janë koalicionin, sepse kështu është sistemi politik, është me koalicionin, nuk fiton dot një forcë politike. Këta janë vetëm në fushtet sepse vodhen badërdisin dynjan, prandaj edhe po bëjmë reformë gjedhore sepse vodhen në dibër, vodhen 2017, bën votime monisë 2019. Tani vjen te koalicioni, populli do të di kush do të heqë. Unë dhe ju jemi kryetar partisë, kemi lidhur në koalicion, kemi shkuar me program për bashkët dhe kemi thënë popullit, kjo ndodh me taksat, kjo ndodh me arsimin, shëndetin e dieta, dhe nëse ju votoni këtë koalicionin tonë, këto gjëra u presin nesër. Populli nëi për qeft kjo ofertë politike do na votojë. Në rast kundër nuk do na votojë. Dhe kjo është morale që me këtë program po shkojmë. Çfarë thotë Edi Rama? Edi Rama do pazar. Thotë, konkurrenci të kurojnë, konkurrojnë partitë. Ai që dele para, qoftë edhe me 40 mandate, 50 mandate, bleth 3 mandate këtu, 5 mandate këtu, 6 mandate këtu, pa lidhje fare, bëjmë një konglomerat numrash vetëm të bëhen 71 dhe vemi te populli. Po si është puna nëse këta janë komplet kashtekoqe nga të gjitha anët? Si mund të bëhen të bëjmë bashkë? Populli do pret një ofertë serioze dhe forca politike që e marrin përsipër. Që gjithë ky bashkim forcash politike po e marrin përsipër, ka për do na afroj këto gjëra. E në mos e mbaft fjalën, nuk do të votojmë gjëra të tjera. Po kjo çfarë është? Do votojnë pro dhe kundër Edi Ramës dhe kundër pushtetit të tij, ama po dorën e sapet nëse do bëjmë bashkë. Kush morali? Ky është pazar i narkotrafikantëve dhe i horrave që të mbajnë pushtet njëri tjetrin edhe të ruajnë nga vjedhja njëri tjetrit. Pra ai zvendëson parimet me pazarin. Votën, vjedh votat, flet në emër të popullit. Unë s'di cili shqiptar nga ata i ndjek juve, ja, ja ndjek neve lek, thot, ky dëm i gjiknuri me gjithë të që vidhin votat mes dibrës, që të është tërmete, i kemi bërë tëmën, ka që vota i rëmbyem këtu, e dalin shefa policie, deputete, ministra, ju që kemi bërë namin atje, se ministra kanë qenë, dile ata horrat ju, po aqëve me vurgonet gjitha, e këta do flasin në emër të popullit. Ta duan të shprehet vullneti popullit. Po këta nuk e duan vullneti popullit, se këta e vjedhin votën popullit. Mund të jenë këta që flasin emër të popullit? Dhe duan të ndryshojnë kushtetutën për 5 minuta me ca zorra qore atje në parlament, aty që s'përfaqësojnë asgjë, s'janë të përfaqësojnë as forca politike, s'kanë asgjë, që kanë vetëm 7 herë kanë ndryshuar
7 propozime, kam propozime që doja Tirana. Këtej duan votën, këtej duan votën e të votoj popullin mirë drejt për drejt për kandidatët, e këtej thotë të qenë koalicion. Po çfarë kanë këto me njëra tjetër? Ti ke kërkuar që brenda partisë që konkuron, ai zgjedhësit shprehet preferencën për listën. Shumë mirë, korrekt, asnjë problem. Jo gjysma gjysma, po ta hapim 100%, thotë opozita. Oja japim këtë drejt qytetarëve, ose ja japim. Qofse ja dhëm, t'i japim fillim. Jo të themi zgjidh humbës atje, se fitusat i zgjidhim ne. Tani, mas shaj, del koalicion, qënë koalicion? Ti ke halën që edhe ata i të zgjidhë të vend parlament. Po, këto parti që konkurojnë, ta bëjnë koalicionin, ta bëjnë aleancën për para, e të shkojnë të qytetari me produkt. Ti thonë, këto e jemi ne, këto gjëra duhet të bëjmë. Ky është imoralitet. Imoralitet edhe zgjyrë politike, pjesëtek politik, asgjë tjetër. Zoti Vasili, duke lënë më janë pak të zhvillimet politike, kemi dhe një situatë tjetër të rënduare që është ajo e COVID-19. Ju jeni ishë Ministër i Shëndetësisë dhe mjekë, si e gjykoni këtë situatë ku për ditë kemi shtim të rasteve të reja? Që të themi gjë, unë kam pasur mundësi të komunikoj shpesh edhe me mediat, po dhe me publikun e në mënyrë drejtë për drejtë, me mundësi të komunikimit që ekzistojnë falë Zotit sot. E kam insistuar shumë që një situatë dhe një pandemi bëhet gjithë shka që tjetë e mundur, bëhet gjithë sforcim, vjen në dispozicion gjithë fuqit organizative dhe gjithë parat e duhura në mënyrë që situatën, si me thënë, ta kesh në kontrol. Ka dy situatë në pandemi, një situatë që ti me çdo mundësi e mban kontrol dhe një situatë që të del nga kontrol. Pasin kohën e duhur dhe momentin e duhur nuk more masat e duhura. Ne jemi një situatë e cila nga ka dal nga kontrol. Pra në vënd të kontrolonin pandemin, ku ajo ishte më egrë, ku kështë qëfaqje më të vrullshme, ku kështë intensitet lartë, ku kështë intensitet ullë dhe si pas këtyre operacionet të ndërhyej, një situatë e cila është ndiqet e ndjekin pandemin nga pas. Pra ajo vrapon dhe ndjekin nga pas. Ju e kuptoni që është më mirë kur ja ke frenat dhe e mban, se sa të ndjekësh nga pas e e tikën nga kontrolit. Çfarë ndodhi? Të gjitha këto masa sot janë të gjitha masa me muaj të vonuara. I tërë sistemi shëndetësor, i cili bazohej mbi kujdesin shëndetësor parësor, që është shtylla kurrizore e sistemit, i bashkangjitur dhe me sistemin spitalor, i cili është i shpërndar në tërë territorin, i tëri do të vijë në dispozicion të pandemisë. Pasi, pandemia kishte demonstruar që kishte dimension të gjerë. Kishte shkallë për hapje të gjerë. Si e tillë, kërkonte që fronti ishte i gjithë në një linjë dhe të funksiononte. Çfarë ndodhi? Qendrat shëndetësore dhe shëndetësimi parësor ishin jashtë funksionit për një kohë tepër të gjatë, me gjithë kërkesën shumë të madhe që ata të ishin sepse ishte një betejë në shkallë të gjerë. Spitalet rajonale dhe spitalet bashkiake, ju si keni dëgjuar përmendën kur. Ndërkohë që secili prej tyre do të kishte njësinë e vogël spitalore në funksion të Covidit për rastet që mundet të punë përballoheshin, kjo ishte mjaft raste që për shkak pajisjeve të spitaleve mund të përballoheshin atje dhe vetëm disa raste super të veçanta mund të vinin në Spitalin Infektiv të Tiranës. Çfarë do të bënte? Kjo do bënte një shpërndarje proporcionale në territor, do shtironte nga një punë e jashtëzakonshme stresuese, e cila nuk arrin pasaj të përgjigjesh situatës siç është në Spitalin Infektiv apo në Covid-2, dhe njësisht do kishte mundësi që gjatë gjithë situatës në çdo në nivel lokal, të kuptoje më mirë ku ka tendencë vatrash më të shtuara, ku është situatë më e qetë, ku duhet ndërhyrje më fort nga ana epidemiologjike dhe ku më pak. Njerëzit do kishte mundësi që të gjitha mjetet përkatëse, siç ishin logjika e tamponimit, e testimit, pra si do t'i bëjmë tamponet, ku do i kemi më të përqendruar, ku nda duhet të testojmë çik më shumë, sepse zona është e ngarkuar dhe probabiliteti i rrezikut është më i lartë. Ktu kemi zonë më të qetë ku probabiliteti duket që epidemiologjikisht janë në tulta, bëhet një analizë epidemiologjike dhe veç kësaj do kishim mundësi që në çdo moment dhe logjikën e kufizimeve ta kishim në mënyrë shumë racionale. Të kishim atë që në Europa bën, një zona si cilat demonstrohen me potencial lart epidemiologjik, mund të bësh vetëm izolim të fortë atyre zonave, ndërkohë që ke një pjesë territori më të qetë apo izolime më të gjera sipas situatës. Çfarë ndodhi? Sistemi parësor i lajtëri jashtë lojës. Ky është fakt. U tha që 127 është ajo që zgjidh gjithçka, dhe spitali infektiv, pavioni infektiv në qendrën spitalore universitare, atje u quhet dhe vije zjarri,
Në kjo po them vje zjarët ishte gjithë sistemi pashësor. Atje ku shdoj qytetarë kështë komunikim. E dyta, qëfar ndodhi? Unë bali qëndrim krejtësisht kontradiktor dhe i rezikshëm për pipamin e shnetë publik. Është i përgjësi e rëndë kjo që rëndonë mi ta. Kryeministri Doli e tha publikisht i maskat s'ka nga si vlerë kotin bani. Deklarimet unë i kam bërë publike, se kanë qimë publike, jo vetë mija. Për testimi s'ka nevojë, tha ne do bëjmë si Zvica, s'ka nevojë, tha gjithë dhe ta konsiderin vetën të smurë e të rinjë shpitha. Masët e kuvizimit që një masët kuvizimit pas një logikë shkencore, ku pati blokime me orë, me ditë, me fundjave, pa kryuar atë që është pa mundësimin e kontakteve të shpeshta, pra në kohën e kontakteve të shpeshta, qytetet hapeshin dhe mbylleshin natën, ku kontaktet binin, pra gjithçka ishte alogjike. Të tëra këshillat ishin njëra më subjektive se tjetra, dikur thonë që kjo lloj maske të mbron ty, në një mesazh tjetër thonë, kujdes, ka rëndësi se kjo maske ajo të mbron të tjerët, po me të tjerëve mbron dhe vetën. Shturje në mesazhin promocional, atë quhet mesazh i stilit edukimi shëndetësor masiv, dhe në të gjitha rastet, një kakofoni e pa fund opinionesh, pa fundësisht persona, që s'ka lidhe fare me epidemiologjinë. Respekt pa fund për kirurg, për neurokirurg, për otojatë, për gjithë, ka respekt jashtë zakonshëm, për punën e tyre, unë e nga ta që i kam shtrënguar, i kam puthur duart e tyre. Po s'janë epidemiolog. Nuk janë epidemiolog. Një epidemiolog, kirurg nuk bëndot. Ska si mundësi, zero. Po dhe një kirurg nuk bëndot epidemiolog. Edhe infekcionist ka diferencë të madhe me mënyrën se si vështron problemi një epidemiolog, se është një shkencë komplet tjetër. Është kërkuar, duhet një jetë të tërë që të bësh një epidemiolog i mirë. Ky çfarë ndodhi? Pa fundësi, shturi mesazhet. Lësho lloj-lloj njerëzish që çfarë thoshin sot, nuk thoshin nesër, të cilat krijuan një psikozë kolektive, e cila ka bërë që gjithë sistemi tashmë të jetë i orientuar në shenjën e Covidit dhe duke i rënë qafë gjithë patologjisë tjetër që zënë volum gjigant në mjekësinë, jo vetëm shqiptare, por botërore, ku një smundshmëria kronike, smundjet e zemrës, smundjet onkologjike, smundjet tjera respiratore, smundjet gjakut, smundjet pediatrike, janë korpuse të mëdha smundjesh, që cilat janë në shkaktare për vdekshmërinë e popullatës, sepse gjithkund kërkojnë fantazme Covidit, kërkojnë këtë, kërkojnë atë. Dhe trajtimi mjekësor në vend që të demonstrojnë fort një qëndrueshmërinë trajtimi mjekësor, ku të bëjmë publike pa hezituar fare që ne përdorim këto 2-3 protokolle, kemi futur këto 2-3 barna të reja, ku të forcojnë fort trajtimin, të i japin prioritet diagnozës radiologjike, cilë shpeshherë paraprin edhe ekzaminimin me tampon. Pra, të jep mundësi të fitosh kohë, një analizë gjakftotet dhe dekshmërisë, pra jo një analizë selektive, duam të quajmë, s'duam të quajmë rastet, dhe mos përzjerën e politikës, sigurisht ishin në hapët domosdoshme. Ne dim, dhe si qytetar, që në muajt e parë të pandemisë, dy muajt e parë, ne s'kemi dëgjuar mesazhet e mjekëve, po kemi parë mesazhet përditshme të dhëna kryeministrit të Shqipërisë, të cilat ishin funde kruje të gabuara, politizuan situatën, duart rokitën fitore shumë përpara, ju e dini ka duart rokitën fitore me 25 raste. Dje kishte 124 raste. 126 sot janë 126 raste. Do të thotë gati 500%. Pra më kuptoni se çfarë ndodh. Ky lloj histerie për të përdorur politikisht për të thënë jemi më të mirë në botë, kemi dëgjuar idiotësira që ne kemi administruar pandeminë 10 herë më mirë se Gjermania, 50 herë më mirë se Italia. Tani ndërkohë që gjithë Europa ka një ulje të numrit. Dhe meqenëse ne kishim meqenëse këta administruan 50 herë më mirë se Italia, Italia vërtet u përball me një problematik ndoshta si asnjë vend tjetër në Europë. Por me një konsekuencë profesionale epidemiologjike, sigurisht ka një nga shkollat epidemiologjike më të mira të Europës dhe të botës. Kam pas mundësi për shkak të viteve të gjata studimit atje, të kem pasur një komunikim, ndërtoi të gjitha sistemin e masave, ndërtoi kurbën, pra mënyrën se si sillet pandemia, dhe ja ku keni shifrat. Italia 30 herë më e madhe se Shqipëria, ka shifra i të infektuarës dhe të vdekurësh më pak se Shqipëria. Këto janë fakte. Pra, me që e këshin administruar 50 herë më mirë se Italia, Italia sot ishte një gjendje të furnizon të gjithë publikut, se cila ishte ecuria dhe që cilat ishin pritshmërit, edhe të hapej, dhe të fillon dhe turizmi, dhe të fillon dhe pesi gjera tjera, dhe të ishte në komunikim me gjithë Europën, po kështu dhe Spanja, po kështu dhe Gjermania, po marrë një realitet që ishte i afër dhe i pare dhe që u bëhe emblematik. Dhe këta harrinin të kishin egzaltime të tilla,
histerike që ne jemi 50 herë mirë si Italia. Kujt i hynin punkto? Tu jap një gjë nga eksperienca ime. E pandemit, edhe kur të gjitha shifrat japin plotësisht të drejtë të knaqesh edhe të përtasësh fitore, i zgjuar është ai që nuk e thot kurrë atë fjalë. Pasi gjithsesi ekzistojnë gjithmonë të papritura, ekzistojnë ringritje vatrash të caktuara, pra epidemiologji, kush është epidemiolog? Kush e njeh shtetin publik do të thotë me pandeminë duhet të flësh gjithmonë me një sy hap. Pra një sy flë, një sy hapur. Kush i mbyll të dy syt, e ka humbur situatën. Dhe kjo është edhe situata me këtë gjë. Dhe unë sot dëgjoj që kanë duan të aktivizojnë spitalet rajonale etj etj. Po unë kam një pyetje. Ne kemi deklaruar që në 8 mars ju e marrim mend. Po ne më duket sikur jemi në kemi po hym afërsisht afrohemi në 8 gusht. Po i thon 6 muaj. I thon 5 muaj e ca. Tani ishin këto masë. Po pyetja tjetër publike është, ja nga studio juaj. Nuk e kemi bërë vetëm me të shkruar, e kemi bërë dhe me video, me gjitha mundësit. Cile ishte arsye që i refuzuan të gjitha këto sugjerime profesionale? Pyetje, pse do t'i sugjeron, pse do t'i refuzonin? Cile ishte arsye, ose kur t'i refuzonin? Pse s'da një arsye? Po, Zoti Petrit t'i ke sugjeruar 1, 2, 3. Ato i ke sugjeruar në pipa profesionale, nuk qëndojnë për këtë, për këtë, për këtë. E vërteta ishte që kishin asnjë bazë që atë kundërshtone. Po pse? Po sepse Petriti apo ju nuk jeni një mbështetëse e kryeministrit dhe për çka mendimi jut nuk duhet merret parasysh dhe duhet ta vuajë njerëzit? Cila është arsyeja? Kjo janë pyetje të mëdha. Në qoftë se unë jap mendim. Kam dëgjuar zotin profesor Ditasheu në Partinë Demokratike. Kam dëgjuar plot njerëz tjerë që nuk janë mbështetësa i thartë e Tiranës. Pa njerëz që kanë kemi nga 40 e ca vjet në profesion. Dhe në intereson shteti publik i gjithë popullatës, po të gjithë jemi dhe qytetar, jemi dhe objekt dhe subjekt. Mund të jemi dhe të rrezikuar personalisht, mund të jemi dhe familjet tona dhe gjithë publiku. Dhe për shkak të gjithë këtij interesi shumë fisht, japim këshilla profesionale, pse i refuzoj? Pse duhet të jeni ju në stres? Ju jeni nën, ju jeni në stres gjithmonë. Keni merak se mos kush e di, një kollitje nuk ju shkon mendja se fëmia juaj mund të jetë me alergji apo jo, ju shkon mendja për Covid. Pra, keni humbur barazpeshimin dhe dyshoni gjëra të fiktive në rast që mund dyshoni gjëra më të mëdha. Zoti Vasili, unë ju falenderoj shumë për gjithçka ndan bashkë në studion e Fax News. Faleminderit shumë për kohën. Shkojmë në një hapësirë publicitare.